pazari i rrugës Zhinës, kur është sot, të hënë, jo, nesë. Unë besoj dhe mendoj që kur vi këtu, ose kur gjone fjalimet e ju e them, vallaj, ori, jetojmë të njëti planet, apo jo? Se me të thënë drejtën, të vish nga baza dhe të thuash që atje është grush, do gjë, vallaj, ju qofshit. Sepse minimalisht, laje këta që kanë marë për si për qeveriat, flasi, por me të thënë drejtën, se si e situata në lushnje, edhe me gjerë, duhet dalim të gjithët shikojmë atje se, vetëm jetë nuk ka atje, është ty në jetë qeni. Pus besoj, unë nuk di, s'kam pa një fermerët të lumëtur me të thënë drejtën. Të gjithë fermerët e zonave të Mizeqes kanë dalë në protest për rrushin. 200 lekë kilja. Ku është qeveria? Vetëm gruri, po rrushi. Kemi rrezik me këtë situatë, na ngeli rrushi varur dhe preshi për pjetë narë me këto të çmime. Pompat e konjatit janë aty, dhe as i piku i smarit, të dy e këto fshata, nga Dushku, Gramshi, Zhama, piku i. Sepse ka nevoj për tubacioni. Kanali është me pedenc këthejt mrapshuj. Ju duhet a dini e gjithë e dini. Kjo zonë vunë dhe për mbi kalim. Sa fmi kanë vdeku për të shkuar në shkolla aty se s'kanë mbi kalim që kalonë atë stradën? Këto janë problemet lushin si ju duhet e dini. Zhama ka dalë, ka votuar partinë socialiste. Që në kote në vejës këtë ngulli kokër gosh dhe dje. Prapi votojnë mi ju, mirë e bënja, po ideja është që ka e ca njës djatë shkretë që na i thonë që duan të kalonë atë stradën. Që prinder dhe banor të fshatit Golem kanë dalë në protest. Falë Zotit, madhit Zot, që është tavani shkollës Ranatën. Ky është një problem që ditë deputetët e Lushnjës duhet e kishin ngritur. Është një zonë e majtë ku ju merrni 90% votave. Keni 21 vjet që e drejtoni njësi administrative. Keni qenë kone në veri që 73-shin që nuk keni ngulli kokër gosh në atë shkollë. Ky është problem. Sot ata nxënës janë shpërngulur. Keni çur dy persona atje që të suvatojnë. Turp. Ati po bjen kolonat. Po bjen kolonat. Dhe pjesa tjetër nga ngel rrush i varë. Faleminderit.